he is himself gay. Albin Kurti ka nënprerë 2 komedianëve rus të njohur si Vovan edhe Lexus. Kryeministri i Kosovës ka në viktime 2 komedianëve, të cilët e kanë bindur disikurtën që po fol me presidentin e Letonisë. Të mërkurën Kurti ka rënë fort kesh ngraskën e tyre. Në videon ku 2 komediantë Kurti u raporton zëhetar për opozitën, Richard Grenell e shumë të tjerë. Rusëve u ashpalos krejt planet ushtarake të Kosovës edhe ambicjet për antarësim në Këshillin e Evropës edhe NATO. E nis fillimisht me opozitën, për të cilët thotë se patën premtime irracionale. Ishin premtimet irracionale të opozitës që pak a shumë po flirtonin me luftën hibride. Së tretë janë oligarkët në vendin tonë, sidomos një prej tyre që është pronari një televizioni. Ata e pyesin edhe për Richard Grenellin, edhe atë që çka ka ndodhur mes tij edhe SBA-s. Por Kurti ja kthen se krejt kanë qenë kundër tij. Krejt këto 4 vjet kundër meje, ishte instrumental në rrëzimin e qeverisime të parë në vitin 2020, isha i vetmi që u rrëzua gjatë pandemisë, tani bashkëpunon me opozitën. Mori një çmim në Beograd si diplomat, pra nuk është në rregull të pranosh një çmim nga një shtet autoritar dhe të pretendosh se je neutral. Tani ka një punë të re, puna e tij është në Institutin Kennedy, aty duhet të merret me vlerat amerikane. Madje në një pjesë Kurti hap kohë mirë zemrën. Dëgjoni çka thot. Mendoj se Trumpi e vendosi aty kundër LGBT, ani pse vet Grenelli është gay. Grenelli është gay. Mirë po është zënë në befasi kur komediani duke u shtirur si president i Letonisë i thot se edhe ai vetë është gay. A dini që unë jam gay, jam hapur gay? No, I don't. Jam hapur gay, kjo do të thotë se unë jam kundër tij, kështu që he is. I will just find out. I'm sorry for this, but it was a shock to all of us. Të 2 komedianët e njohur për shumë kohë kanë mashtruar edhe lider të njohur botror e figura të tjera publike. Zakonisht ata në këto biseda shfaqen si lider apo zyrtar të tjerë, derisa në rastin e Kurtit njëri prej tyre është paraqitur si presidenti i Letonisë.